Lidhur me këtë ngjarje të rënd, pra me ekzekutimin e 50-vjeçarit dhe 35-vjeçarit në Elbasan, detaj do të kemë në këto momente nëpërmjet kolegut Aldo Kozarja. Aldo, mirëmbrëma, çfarë ke mësuar më gjerësisht deri në këto momente? Mirëmbrëma, në fakt të ngjarja e rënd rreth orës 19:20 minuta që ndodhi në afërsi të qendrës së qytetit të Elbasanit, sapo del nga qyteti. Në fakt, ajo është pjesë e zonës e vijës verdhë, qyteti Elbasanit, pikërisht karburantin në cili në fakt u ekzekutuan shtetasit Ardian Çollaku, 50 vjeç, Lulzim Bitri, 35 vjeç, të cilët sapo zbritën nga makina, u gjendën nën breshërinë e një arme, e cila paraprakisht nga të dhënat paraprake, që unë kam arritur të mbledh në grupin hetimor të ngritur për këtë ngjarje, kemi të bëjmë me një armë tip skorpions, e cila është përdorur për ekzekutimin e këtyre dy personave, pra Ardian Çollakut dhe Lulzim Bitrit. Fatkeqësisht të dy kanë ndruar jetë në vendin e ngjarjes. Ka pasur aludime në fakt të në lidhje me njëri nga personat të cilët u tha se ishin në gjendje kome, por për këtë detaj do t'ju sqaroj pak më vonë për të bërë një rezume për sa i përket sa situatës se kemi të bëjmë me një tjetër ngjarje të rëndë që ka ndodhur në një biznes privat, ku një 50 vjeçar ndodh aktualisht në vdekje klinike në spitalin e traumës në kryeqytet. Por të kthyer tek ngjarja, dinamika e asaj në fakt çfarë ka ndodhur në këtë ekzekutim mafios të orës 19:20 minuta sida, ka të bëj pikërisht me një mjet Volvo, e cila ka qenë e parkuar në brëndësitë së cilës, dy shohet të kenë qenë, dy persona të maskuar të cilët me të mbërritur objektivat, në fakt dy viktimat, Ardian Çollaku dhe Lulzim Bitri, me njëherë të maskuar kanë dalë dhe kanë qëlluar fillimisht me një dështon e më pas me bresheri. Dy shohet që nga të dhonat, dy shohet nga të dhonat paraprake të grumbulluara, por dhe provat të grumbulluar në vendin e ngjarjes, se janë të paktën 23 gëzhoja të gjendura në skenën e krimit, e cila në fakt është e mbuluar me kamera sigurie në të gjitha drejtimet, ku është kryer ky ekzekutim mafios. Janë larguar dy autorët i sida më pas në drejtim të aksit të famshëm Elbasan 500 dhe në fshatin Baldren në afërsi të disa banesave, e cilësoj këtë pjesë duke pasur parasysh që reagimi i policisë së Elbasanit ka qenë i shpejtë dhe i menjëhershëm nga burimet edhe kontaktet që unë kam pasur në vendin e ngjarjes. Fill pas ti ekzekutimit të dy fisht, më është konfirmuar se policia ka mbritur jo më shumë se 2 minuta në vend ngjarje për shkak të distancës, por dhe orës e cila në fakt të gjithë policinë e nxjerr në terren për të patrulluar sepse është orar kulminant në darkë, ku të gjithë qytetarët bëjnë xhiro, po konsumojnë dhe kafe në qytetin e Elbasanit. Menjëherë në drejtim të vëmëngjarjes janë nisur shërbimet e para të policisë, çka ka detyruar paraprakisht thuhet autorët të braktisin automjetin e më pas ti ven flakën në afërsi të fshatit Baldren, apo si është një ndryshe, shtëpit që ndodhen për ball apo për bri kombinatit të, apo ferrokromit, i cili në fakt është një nga zonat e cila në fakt vitet e fundit është populluar. Janë shoqëruar me 10 persona nga kjo zonë dhe aktualisht unë kryej të raportim me ju nga drejtoria vendore e policisë së qarkut të Elbasanit, ku në ambjendet e zyrave të drejtuesve të këtij institucioni Arben Dashi, Tonin Vocaj, prokurori rreth, drejtuesi i prokurorisë zoti Kreshnik Ajazi, por dhe antar të grupit hetimor të ngritur posaçërisht në këtë drejtori, por dhe ato të mbërritur nga krye qyteti, janë duke analizuar në këto momente të gjitha provat e sekuestruar në ngjarje në këto ekzekutim të dy fisht që ka ndodhur në orën 19:20 minuta në mbrënsi të një karburanti i cili ka dhe një bar i cili frekuentohet nga banorët e zonës në mbrëmje dhe sigurisht për fatin e mirë personat të tjerë të cilët kanë qënë në ambjenet e lokalit, kanë qënë në katin e dytë duke luajtur për të kaluar, për të arktuar me lojrat, të lejuar në fakt, dhe më pas vetëm të shtënat kanë qënë ato që kanë detyruar banorët dhe klientët e barit të bëhen kurios për të hedhur vështrimin më pas për të luajtur. Në fakt, ora tani duhet shënoj 12 sida, sepse në audio nuk e dinë se gjoni, dëgjohen prap të shtëna, po ndoshta do të jenë fishek zjarre, sepse
nuk e di se kam sensin e orës në këtë moment, ka shkuar 12. Në fakt nuk ka shkuar ende 12 fiksa aty. Është vërtet ku festohet zakonisht ditëlindja dhe hidhen fishekzare. Aldo, do doja të ndaleshim nëse ka për momentin paraprakisht policia emra konkret të dyshuarish lidhur me këtë ngjarje të rëndë. Është ende herët për të folur për diçka të tillë. Isida, por grupi hetimor ka krijuar disa pista të cilat në fakt mund të ndihmojnë grupin hetimor për të hedhur më shumë dritë për sa i përket zbardhjes apo çuarjen drejt zbardhjes së autorëve të kësaj ngjarje, e cila në fakt ka tronditur qytetin e Elbasanit në këtë mbrëmje me dy viktima, një 35 vjeçar dhe një 50 vjeçar, që për fatin e keq kanë ndruar jetë të dy në vendin e ngjarjes. Aldo, ndërkohë ka patur disa ditë më parë një tjetër ngjarje të rëndë në Elbasan, për të cilën duket se policia nuk ka dhënë informacion. Për çfarë bëhet fjalë më konkretisht? Policia ka dhënë një informacion përcipta, si sida pa dashur të bëj zbulimin apo publike, si duhet të ndodhë realisht në komunikimin e përditshëm që ne kemi me median, sepse bëhet fjalë për jetën e një njeriu, për një 50 vjeçar që jetën e tij ka kushtuar shërbimit për klientët e restoranteve dhe bareve. Bëhet fjalë për gazmend Kurmakun, 50 vjeçarin i cili ishte kryekamarier në restorant Fish City në dalet të qytetit të Elbasanit, i cili në momentin që merret me menaxhimin e stafit, por dhe klientëve që vinë në këtë lokal, ka debatuar me një person i identifikuar nga ana policisë tashmë dhe i shpallur në kërkim, Erjon Lapushi nga Pogradesi, i cili i vetëm me një automjet tip X5 kishte parkuar pranë këtij restoranti dhe në përpjekje për të konsumuar ushqimin ka debatuar me kamarierin duke i thënë, ky i fundit i ka thënë se kjo tavolinë është e rezervuar. Kjo ka mjaftuar që të ndezë një debat jashtë ambienteve të brendshme të lokalit, në oborrin e këtij lokali, ku 50 vjeçari është goditur fillimisht me grusht e në përpjekje në debate sipër, autori Erjon Lapushi nga qyteti i Pogradecit, person me precedent të rrezikshëm penal, objekt dhe i ofolës për verifikimin e pasurisë, muaj më parë ka marrë një thik nga lokali, ka goditur edhe me thik kamarierin i cili është penguar dhe koka i është përplasur në njërin nga bordurat e lokalit, çka ka bërë që ky i fundit, për fatin e keq, të ketë pak shanse për të jetuar. Ndodhet në vdekje klinike në spitalin e traumës në Tiranë dhe në fakt ky është ngatarrimi që kanë bërë kolegët tanë në për studio televizive, të cilat i kanë kushtuar vëmendje këtij rasti, por kemi të bëjmë me një rast para 3 ditësh dhe jo në mbrëmjen e sotme. Mbrëmja e sotme e orës 19:20 minuta ka prodhuar dy të vdekur me armë zjarri në vendin e ngjarjes. Pra nuk kanë pasur mundësi për fatin e keq të dy viktimat të jepet ndihma e parë nga ana e stafit të spitalit kirurgjik. Madje u aludua se u dërgua dhe me helikopter në drejt kryeqytetit, por kjo ishte një fabulë e cila zgjati për disa momente dhe u aludua çka bëri që ne mediat në terren të mendonim se kishin bënë me një viktimë. Por në fakt vetëm ato që e kanë raportuar këtë e kanë parë helikopterin, sepse në orët e vona të mbrëmjes ne duke raportuar në qendër qytetit të Elbasanit nuk kemi dëgjuar zhurmë helikopteri. Dritat e stadiumit Elbasan Arena nuk janë ndezur siç ndodh zakonisht që i duhet pilotëve për të ulur helikopterin. Dhe në fakt këtu pati këtë problem të ngatarrjes që ABS në këtë mbrëmje po e sqaron për të gjithë teleshikuesit e saj. Aldo, të falenderoj për gjithçka për colla. Ishim me kolegun Aldo Kozaria drejt për drejt nga Elbasani, teksa na ka raportuar mbi detajet më të fundit lidhur me ekzekutimin mafios të orës 19:00 mbrëmjes së sotme.